Përshëndes bajramin jetë mirë në shoqinë të Aulinës. Krejt shokë tuaj, përshëndes e ratë me ratë, në zvonim në ardhim sa më mjetë, special për misteristin me kompër në dhurëzë. I kumë thova të vërtetën, nuk e dua më këtë jetë, dikuj që ja falja jetën, me kalon ku më të shketë. Dhurëzë e mërë, dhurëzë e mërë, di dhurëzën, rejtë halën ja kisha bom, rejtë halën ja kisha bom, dhe u fiqë ishë poj me pa. Shabam, me më këti që është poj me pa. Kisha vede, po kisha vede, sot kur van, jo kisha vam. Edh me këte, ta jo vede, kora sa jo më vram. Kisha vede, po kisha vede, sot kur van, jo kisha vam. Edh me këte, ta jo vede, kora sa jo më vram. Hajde një sërici, hajde! Këtë ashtu, në svek. Aka, ko për këtë zemër, lutin tivo me banë grim. Po e thras do nëp dhe andër, e s'po të erën qytë e mirë. Dhurë se mërë, ti dhurëm, kretë halën ja kisha bom, kretë halën ja kisha bom, dhe më këti që ishtë poj me pam. Dhurë se mërë, ti dhurëm, kretë halën ja kisha bom, me t'halan, ja kisha bom, me bukti që ishtë bom, i me e fa. Kisha vëdek, o kisha vëdek, so kur ban, jo kisha bom, dhe me fer, a jo ver, ora sa jo me bom. Kisha vëdek, o kisha vëdek, so kur ban, jo kisha bom, dhe me fer, a jo ver, Misteri, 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 Misteri